Në fillim pas protestës ishin grekët, më pas konkurenca që nuk do zhvillimin e turizmit në Shqipëri për të vijuar miranianët. Këtë të dielë Edi Rama zbuloi se në mes të protestuesve janë fashistët. Sipas tij, fryma fashiste në mes të protestuesve nuk ka nevojë për uniforma dhe për armë. Fryma fashiste është fryma që thot Shqipëria është e shqiptarëve. Pra, të gjithë tjerët jashtë nuk janë të mirëseardhur. Siç ishte Gjermania e gjermanëve dhe u bë delja zez e Europës për vite të tëra pastaj. Greqia është e grekëve, thoshin këta hajvanët e agimit të artë. Fryma fashiste është kur ti thua unë dua të flas, unë dua të them atë që mendoj, unë dua të protestoj, unë dua të rrim bulevard, po unë nuk dua dhe nuk pranoj që të tjerët kenë një opinion apo një qëndrim tjetër. Në monologun e së dielës, kreu qeverisë sulmoi përsëri 10 mijëra protestues që prej 2 javësh kanë dalë në sheshet dhe rrugët e Tiranës me kërkesën e pandryshueshme dhe të panegociueshme për largimin e tij nga drejtimi i qeverisë. Është e patolerueshme që një grup njerëzish, që një forcë njerëzish, që një parti apo një konglomerat partish apo që nuk e di quani si doni, të imponohet pjesës tjetër duke i thënë që o do mendosh kështu si unë, o unë do të të sakatoj, do të të bullizoj, do të të kërcënoj. Kjo është fashiste, është skandaloze. Dhe kjo duhet ndalur. Dhe kjo ndalet duke mos u tërhequr përpara këtyre lloj presioneve dhe përpara këtyre lloj hajvanëve. Kryeministri Rama përsëriti se ditët e fundit ka lindur sipas tij një simptom shumë problematike, që ka të bëjë me anulimet e rezervimeve për sezonin nga turistët e huaj, çka tha se dëmton sezonin turistik në Shqipëri.